Kaosi që është krijuar në disa qytete të Francës si pasojë e protestave të qytetarëve të cilët kundërshtojnë reformën e pensioneve, ka bërë që presidenti i vendit Emmanuel Macron t'i kërkojë mbretit Charles III të shtyjë vizitën e tij shtetërore. Macron e quajti si të pavend vizitën e mbretit në një kohë kur vendi është pushtuar nga protestat. Buckingham Palace njoftoi se vendimi për të shtyrë vizitën traditore erdhi për shkak të situatës së krijuar në Francë. Madhërit e tyre presin e padurim të vizitojnë Francën sa po të gjenden datat, thuhet në deklaratën e Pallatit Mbretëror. Disa qytete të Francës janë përballur me protesta të ashpra dhe me dhunë, kjo për shkak të reformës së pensioneve. Në kryeqytet gjithashtu hodh gaz lotësielës, ministri i Brendshëm Gerald Darmanin tha se 930 zjarre u ndezën në një qytet ku mbeturinat kanë mbetur të pambledhura që nga 6 marsi. Mbreti dhe Kamila priten të udhëtojnë përgjatë Champs-Élysées në zemër të Parisit dhe të bëjnë një vizitë në Versailles me presidentin Macron. Kamila do të hapte një ekspozitarti në një nga atraksionet kryesore të Parisit, Musée d'Orsay. Ato më pas pritet të shkonin në Bordeaux, por udhëtimi u pasi rrezik për pasojë presidenti francez vendosi që të zhvillohet në verë për pas zbuluar data.